Rikthimi te tradita ka qenë në fokus të trajnimit të 44 grave dhe vajzave, nga Kuksi, Hasi dhe Tropoja, të cilat kanë marrë mësime në lidhje me punimet artizanale. Kryetari i qarkut të Kuksit u shpreh se trajnimi ka ndihmuar këto vajza për të përvetësuar një zanat, ndërkohë që do kontribuojnë në ruajtjen e traditës. Besojmë që numri 44 i trajnuesve i nxënësve të reja që kanë marrë trajnimin dhe janë aftësuar për të nxjerr produkte, siç i pa të gjitha këto produkte janë produkte që janë nxjerr nga durrët e nxënësve, me ndihmën kuptohet edhe 12 trajnuesve, është një hap shumë i rëndësishëm për mos t'i humbë këto vlera, për t'i mbajtë dhe për t'i ruajtur këto vlera tona dhe kuptohet për ta ndihmuar shumë fushën e turizmit. Nga ana e tyre, artizanët shtojnë se ky profesion, krahas vështirësisë, ka edhe bukurinë e vet. E kam të trashëguar nga halla, edhe m'pëlqen vet që ta vazhdoj. Kam 6 muaj dhe i kemi bërë 2 veshje popullore. Pak në fillim na u ka dukte vështirë, po tani ja kemi marrë dorën. Në vitet 1963, në Kukës filloi të funksiononte një ndërmarrje artizanale, e cila kishe 1000 punëtor, që prodhonin si xhade, qilima dhe punime artistike me kasht. Me ndryshimin e sistemit në vitin 1992, kjo ndërmarrje pushoi së funksionuari, ndërsa kërkesa e kohës ka bërë që të rikthehet kjo traditë e harruar prej vitesh.